E qeveris, oke. Blendi, shanset e Shqipërisë për kalimtutje në këtë... Atëherë, për te aspekteve emocionale dhe dëshirës madhe që Shqipëria të kaloj tutje, ne normalisht një jemi si popull i cili udhëhiqet pak nga euforizmi. Mirë po, duke pas parasysh dhe duke analizuar grupin mrenda për mrenda ti, ndeshjet e para të këtyre kompeticioneve madhore, kryesisht janë, domethënë, zhvillohen në aspektin fizik. Dhe gjitha kombëtarët dëshirojnë që të impresionojnë me paraqitjet e tyre të para në ndeshjet e para hapëse dhe, domethënë, ndeshjet e para mrenda për mrenda grupit. Në këtë rast, nëse Shqipëria, nga perceptimi profesional, domethënë, ka gjasa që të merë rezultate pozitive, unë mendoj se duhet të përballet me një kundërshtar mjaft fort i cili për shumë vite ka eksperiencë të jashtëzakonshme në këto kompeticione madhore. Dhe nëse Shqipëria dëshiron që të arrijë të dalë rezultate pozitive, një rregull i pashkruar në futboll thotë që nëse dëshiron të marrësh rezultat pozitiv nga një ndeshje, duhet të shënosh i pari. Dhe ne nuk e kemi parë, domethënë, Shqipërinë të ketë përballje për një kohë të gjatë me kombëtare, e cila domethënë e detyron ato të dalin nga vetja dhe që në fazën ofenzive të jetë shumë krijuese, për shkak se kemi parë se gjitha gollat, pothuajse shumica e gollave të Shqipërisë kanë ardhur si pasojë e domethënë kapaciteteve individuale, kapaciteteve individuale të cilët ata i kanë në fazën e tretë. Dhe kjo neve na lën, domethënë, të jemi jo shumë optimist sa i përket, domethënë, përballjes me kombëtare të cilat kanë një mbrojtje të fortë. Pavarësisht se pritet që kombëtarët kundrejt, domethënë, Shqipërisë të kenë një lloj entuziazmi, domethënë, kapaciteti, domethënë, të sulmojnë më shumë Shqipërinë. Mirë po, jemi dëshmitar të asaj që kombëtarët e mëdha din të rreshtohen shumë mirë në fazën defanzive, pavarësisht se tentojnë të sulmojnë. Kështu që do të jetë shumë interesant të shohim Shqipërinë teksa kushtimisht themi vuan për të gjetur golin, për shkak se është shumë e vështirë që kundrejt këtyre tre ndeshjeve, domethënë, të mbrohesh vazhdimisht 90 minuta. Dhe kjo ndoshta do ta determinojë edhe suksesin e Shqipërisë. Nëse Silvinho ka përgatitur, themi kushtimisht, një surprizë që t'i zënë në kundër befasi kundërshtarët e vet dhe të shënoi i pari, atëherë un jam shumë optimist që Shqipëria së paku do të dalë e treta nga grupi. Dhe nëse është mundësi nga vendi i tretë, katër vendet e treta më të mira, nëse Shqipëria jep këto sinjale dhe nga ky grup i cili cilësohet nga gjithë ekspertët si grupi i vdekjes, del në vendin e tretë, atëherë edhe paraqitja e saj dhe kundërshtarët do ta shohin me një sy tjetër dhe do të ndjellet një farë lloj frike se Shqipëria do të jetë befasia e këtij kampionati. Kështu që un jam shumë optimist se domthonë e kanë analizuar deri në detajin e fundit dhe mendoj dhe shpresoj që duke parë, domthonë, duke marrë për bazë lojat e disbalancat e këtyre kombëtarëve, sidomos Kroacisë dhe Italisë, atëherë mendoj se Shqipëria realisht ka gjasa që të pretendoj për rezultate pozitive. Hiç Spanjën, e cila edhe Spanja, domethënë, në përbërjen e saj tash është domethënë duke u bërë ndryshimi i gjeneratave dhe në këtë kampionat paraqiten me lojtarë të cilët janë 3 në moshë. Domethënë do të jetë interesant për ballet e tyre, por mos harrojmë se edhe kombëtarët tjerë në ballafaqimin me njëra me tjetrën do të shpenzojnë shumë energji. Po. Kështu që gjasat ekzistojnë. Sa keni përcjellur i nderuar Shqipërinë dhe çfarë për i pëlqen të kjo kombëtare dhe nështa pyetja tjetër që do të pason të është cili është nështa futbolisti që i pëlqen më shumë të kombëtarja shqiptare?